erdhi më në fund balada e shumëpritur. Dashuria është pjesë e madhe dhe e rëndësishme e shpirtit tim, kështu që shpresoj ta keni pëlqyer dhe ta kanë ndier aq shumë sa që kam ndier unë. Kemi në vite 70 me grupin legendar të rockut anglez Led Zeppelin me këngën e tyre ikonike Whole Lotta Love. Duke qenë se javën e kaluar shkova në Showdown, këtë javë do të vi me Kalin Tim të Betejës. Është kënga më e fortë që kam në repertor dhe të gjithë njerëzit që më kanë dëgjuar duke kënduar live janë çmendur le të themi. Yes. Javë të kaluara më keni parë me këngë plot energji dhe plot zjar, por këtë javë është e njëjta energji, por me pak provokim brenda. Nga kjo javë presë që ta shijoj 21 vjetorin tim me shumë rock. Zë i bukur, jashtë showdownit, performanca më e mirë sot. Faleminderit. Lajda,
Më habit se si ke aftësinë të mbash nota aq larta me kozgjatje aq të gjatë edhe të mos lodhesh. Do të thënë duhet të kesh një diafragmë të frikshme. Bravo. Shumë faleminderit. Zerka i ka bërë mirë showdownin duket konkurrentëve të javës kaluar. Nik është kthyer me një lloj nati, me një lloj grindi, me një lloj performanse, me një lloj fuqie, nuk e di. Di që kaçurelat e mua te mia kapën pozicionin e parë që backwards forwards. Nuk e di, performancë shumë e shkëlqyer, shumë e mirë, bravo, ke ardhur, do më thënë të duhe pak ajo e showdownit t'ja vëskaluar. Kjo rrime, e keri marrë vetën shumit. Qa rrime është? Pop, metal, qërë quat? Jo, hyn rock, hard rock. Rock, hard rock, ka dhe në qik metal këto, po jo? Yeah. Jo, jo, s'ka. Më kujton pak dhe Metallica, mi kujton Metallica. Ka qelik, po të lidhur mirë me Alianz. Se ti do njerë më kujton atë Klaus Meine në Scorpios, do njerë më kujton Metallica. Pasaj më kujton, nuk e di, shumë njerës më kujton ti. Jesh një mix gjërash. Arilena, e lumtur ti me Nikin? Dhe desh ti ku djali javën e kaluar? Jo, më zemër thjesht këndoj balat. Ai thjesht këndoj balat, ai s'do ikte. Arilena, kjo që thua ti me një ere, nuk e ndimon Nikin sot, se do më të një pje që po të këndoj një këng me efekte, do t'ja kaloj kollaja, i këndoj shkëlqyer sot, balad ose jo, po t'këndon dhe ratë në kaluar këshu, do kishte qënë shkëlqyer. Se me thënë, a? Po qa ka lidhje kjo, ta në sensin që, unë me dujë që rritmi në bonë programit tonë, unë doja komendin që kam për Nikin dhe zdo replikojnë këtë fazë që jemi, se nuk kam një komend për të bërë. Unë them, që e Mikin shpi, dhe dyta, shiga, sonte nuk ja uroj as kujt, as armikut, të dali dhe të përbalet në showdown me Nikin. Se mba në era finale! Mba në era finale, dhe? Pa tjetë. Qëfar arome ka finalja, mja Rilena? Niki, Allah Niki, duke e kënduar Led Zeppelin. Faleminderit shumë. Pak old, pak lime, pak rose water. Shumë erë të mirë vike, vërtet i Niki sot. Ka të parfume ke hedhur sot? Dy, shumë i mirë Niki. Niki ka pak Bon Jovi, Niki ka pak Led Zeppelin, Niki ka dhe pak Gentian de Malia i djemve detit. Me atë zërin e ti metalikë, në këto notat akute shumë të pastra të e kurosura dhe të parfumosura. Votoni Niki, në qovë se nuk do një qaj të shkoj në shpi, sukses e Niki. Falem derit shumë të.